Orkestra e rinjve gjermanë nga Berlini me dirigjent të mirënjohurin Knut Andreas ka dhënë një koncert në amfiteatrin e Durrësit, ku krahas ardhshëve të shumtë, të pranishëm ishin edhe ambasadori gjerman në Tiranë Helmut Hoffmann dhe kryebashkiaku Vanjush Dako. Orkestra simfonike e rinjve gjermanë ndodhet në vendin tonë si rezultat i një bashkëpunimi me orkestrën rinore të harqeve të Tiranës. Bashkëpunim ky i mbështetur nga ambasada gjermane në Tiranë. Kryebashkiaku Dako në përshëndetjen e tij ka uruar mirëseardhjen të rinjve gjerman duke shtuar se pas vizitës së tyre të parë në Durrës dhe në Shqipëri, me siguri që do të largohen me përshtypje edhe më të mira rreth vendit tonë. Ndërkohë ambasadori gjerman shtoi se ishte një ide shumë e mirë që në këtë amfiteatër të dëgjohej një muzikë shumë e bukur. Ky aktivitet është shumë i rëndësishëm për integrimin e dy kulturave, dy popujve shqiptar dhe ati gjerman, dhe do të vazhdojmë me përpjekje të tilla, me aktivitete të tilla. Unë i uroj mirëseardhje në këtë qytet të rinjve gjerman, të cilët jam i sigurt që sot ata me këtë ambient, me këtë Durrës, do të jenë dallëndyshët e Shqipërisë në Gjermani. Ju faleminderit. Und wenn man hier ist, das ist schon einmalig, in einem solchen Amphitheater sein zu können, Musik zu hören, wunderbar. Ishte një ide shumë e mirë që në këtë amfiteatër mund të dëgjohet një muzikë shumë e bukur. Gjithashtu doja të falenderoj edhe gjithë thotërinë dhe gjithashtu edhe mbështetësit e tyre, të cilët kanë fluturuar nga Gjermania, të cilët janë 83 persona dhe janë shumë të kënaqur me mikpritjen këtu në Shqipëri. Orkestra simfonike e të rinjve gjerman në dirigjimin e Knut Andreas ka interpretuar pjesë nga kompozitorë të njohur si Bizet, Morricone, Nielsen, Shostakovich e të tjerë.